Ми доглядальна буде важливо, що ми отакаємо. Джо, мій брама, ми все ке ардо. Саба ке ми далі на буля бардим. Що ми отакаємо. Aroni na bëni like dhe subscribe, butoni like dhe kemi në krahët të majtë lartë, kemi kaluar 70-85.000 subscriber. Në mojë të vemi 100.000 subscriber. Arë dhe like i parë, sa më shumë like të kemi, aqë më shumë shpëndat like i. Dhe i keni, para se gjitha që keni fri. Ko, metri makinës në thot 32 grad, nuk e dhjetë nëse është reale kjo temperatur. Dhe, ndërko, mund nga komentoni nga nga ndishmi. Në dalë në bulevardin dëshmorët e kombit. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Jemi në pamje në sheshit Skënderbej. Lena nga Belgjika. Nësa këtu kemi hyrje e pedonales. Në disa momente këtu është përkuaj se e mbushur totalisht me njerës, për nga qka kemi vënë re, shumica janë turista të uaj, dhe mos tek pedonalia që kemi pikërishtu në kratë të djavë të sheshit Skënderbej. Dhe stadiumi, arena kontare, shojnë me shumic turistu huaj. Kona e shpaqë sheshi Skënderbej. Në pikërisht të këmini street për balë sheshi Skënderbej. Hello everybody! And good evening from Tirana. Thank you for watching and don't forget to support with like and subscribe. Thank you very much. Reale në Tirana, ora është 8:20 minuta e mbrëmjes. Kemi dhe sheshin Skënderbej. Po në shpajtë dhe bashkia Lali Erit. Lali Erit a i që i bëndë gjitha. Pas trafik në të momente pikërisht apo top tani ose kazës. Luca, Luca, hello Luca. Hello, from Tirana.